Unë ngjëto. Ai gjithë këto parashikimet njësit janë të sakta që nuk ndiheni mirë për një diçka të caktuar dhe mandej ndodh mos me qenë mirë? Po. A gjën çfarë rastesh mundesh më na tregu ti? Po unë tash për donin e njoh në fytyrë shembull që kur është mirë, kur është keq. Edhe kur është keq, edhe i ati ky tani ndodh që s'do më tregu, a mundi insistoj edhe tani tregon që çka ka problemi, që çka ka. Po i shojmë ndërkohë disa fotografi të juve të dyve që kur keni qenë vegjël, gjithmonë të veshur njëjtë me njëri tjetrën. A e keni pas ndonjëherë problem që nana ju ka vesh njëjtë? Se kur jeni të vegjël, dyqysh është ajo ndjesia që jo bre se po du me kohë ndryshe. E jo, nuk bile na tregojnë shpesh, kur kemi qenë shumë të vegjël, në fillimet të para të shkollës, gjithë nga kanë thonë edhe njerëzit tash të nashojnë në rrugë, thonë që keni shku gjithë dorë për dore deri te klasa. Kështu që nuk e kena pas fort problem këtë farë pjese, po tash tu rritë, tu i pa senet, kena ndryshu. Nuk është që veshemi shpesh njëjtë ose diçka rastet veçanta. Unë e kam një stil pak ma ndryshe, Agroni ka qef pak ma ndryshe. Po qysh, kur ke kjoj momenti që e shkëpotet këtë lidhjen me u duk njëjtë me njëni tjetrin? Kur vendoset që ta shkadal se unë e duna me vazhdu në ato temë në stilin tam, ndërsa tjetrin në stilin e vetë? Po ndo këtë ka qenë periuda e shkollës së mesme, kur ka ndodhë kjo, po nuk është, po minoj nuk është që jemi ndale dhe kemi bisedu që okej, unë tash nuk përdu me uvesh njëjtë si diçka, po veç kemi fillu me uvesh pak ma ndryshe se njëni tjetre, edhe po apet ka pas problem, se për shambull edhe kur kemi qenë vesh në është ta krejnë ndryshe, me krejnë gjyra ndryshe, njerëzit s'kanë mujtë për nga dalu se cili është cili. Po, Agrën, të regoj Liridoni, tha ka rastet veçanta kur veshëm njëtë me njëtë tjetërin, kur janë këto rastet veçanta? Këto rastet, për shambull, si kur sot që në televizionë, në darës ma që shkojna musafire, kështu, ndodhë. Nëj moment. Këto rastet, nëj moment, kështu, që është si ma special, e veja shumë njëtë. Me jam u topin dasmorve, kështu totalisht. Doni me kry fakultetin dhe kena punu si kamarjera në restorant Dars, ma pëdin. Edhe tash, menageri salës nga ka qitën dyve me njonë, a pëdin me punu. Edhe tash, Liridoni bige me shku të nej, une të knej, edhe tash një plak më kapi për kraj, të halal të kofë dhe basta se shumë i zoti këke. Ash falem deri, ta nuk e di kaj që na jena dy. Të punu. Dë personat që e kry një punë, a? Dë personat njëjtë në punë, a nuk e di ke, më kapi për kraj, tha halal të kohë, tha bacit, tha se valoj, tha shumë përpunësh. Plaka, Groni. Po dhe po, ta mam si, i shpejt, super i shpejt. Po, qysh ka qenë fëminia juj, tash po këthejemi pak pas në kohë, dhe qysh ka qenë përgjithësisht fëminia juj? Kryesisht kemi qenë bashkë, edhe në loja, edhe ku do që kemi shku. Muj me përmend që shumicën e kohës unë ja ku mbo detyrat Agronit, se si që the edhe te, Agroni është pak ma demel së one. Po edhe një rast interesant që e kujtojmë gjithë është që sarë që jemi smu, kemi pas me marë antibiotek ose injekcionës dhe qka, nuk ka kajt qaj që e ka marë, po e tjetre ka kajt për... Për vlojnë, se e ka një atën edhe shpesh nga tregojnë edhe nga të mund kështu familjarë paka shumë rrët këtyne rasteve, po që nga i kemi shumë... Po, qëka është e veçan të Agrën qenit binyak kështu përgjithësisht? Për veçan të është që...